Lutem pra një sekond, pra një sekond pra përbi shumë dhe bashkë nga ta në qëtësime, por se shofë që në qëtësime. Mazhëranca nuk e zhdur nga kërkesa që të informohet nga kontroli i lartë i shtetit për institucionet që do të auditoj për gjatë vitit. Në seancën e radhës në Komisionin e Ekonomisë, kryetari i Komisionit Eduard Shalci tha se përpos planit të punës, ata kërkojnë të njën paraprakisht edhe me listën e emrave të audituesve për çdo institucion. Ky është një nen që i kërkon të vendosin disa rregullat brendshme, që kur të caktojnë auditore pranverën apo Albanin, dakord, të kenë disa norma, të kenë disa rregulla shpërndarje. Po nuk mundet pra, nuk mundet. Nuk mundet pra zonj, nuk mundet. Se drejtori i përgjithshëm, në përshkrimin e punës ka për detyrë të bëjë punën. Kjo kërkesë ngjalli debate në komision pasi disa deputetë shumicës u shprehen të shqetësuar për ndikimin në punën e komisionit. Socialisti Frogjini e konsideroi këtë nen të propozuar si me dy standarde, pasi nuk funksionon njësoj për institucionet e tjera. Po vllai dashën, po pse e kërkojmë vetëm kontrollin e lartë shtetit? Na pse s'e kërkojmë gjithë institucionin pavarur? Po standarde. Po pse? Pse u dashka vetëm kontrollin e shtetit? Dakor. Kërkojau gjithë, jo vetëm institucioni. Ndërsa Alban Xhelili dhe Pranvera Resulaj këmbgulën se aktualisht institucioni është mjaftueshëm transparent dhe fokusi duhet të jetë në cilësinë e punës, për të cilën Shalci pati kritika të drejtë për drejta. Duhet kemi një gjë të qartë, që ata e bëjnë programin e kontrollit, pra ata shkojnë në një institucion në bazë një programi të kontrollit dhe gjëja e parë që bëjnë paraqesin programin e kontrollit në institucionin ku shkojnë dhe audituesit. U mendoj që është më e rëndësishme cilësia e auditimeve se sa monitorimi, okay. Se si ndahet auditimi. Doli që disa auditor ishin overloaded, ishin shumë të ngarkuar, disa të tjerë jo, do thotë që nuk është menaxhim i sakt, na doli një problem. Midis asaj që planifikohej dhe asaj që realizohej. Kjo është seanca e dytë që deputetë të shumicës kritikojnë publikisht punën e kontrollit të lartë të shtetit, institucion i cili është bërë sidomos në kohët e fundit, zë i fort me denoncimet e depozituara në SPAK.